Më thanë që baba me kusit libradhin. E nëna tha që t'ja sopite, po s'ka gjë më gjëha. Ja tha, ma ha kishin data komunista në Rumi. E tha, e kishin kallë Runicën, e kishin kallë. Tha, ha, ha, tha, çka me tha që tha me shu hyje atje, po tha unë që ha shoku, dhe kusit. Baba do të ja tha, do të në sokak, kur do në sokak, do këshin të përshkojnë për pjetë. Përshkojnë e tha, ha, e ka e sa ta kishin kallë Runicën. U kisë mas, tha mos qo, e i më thonë, bil mos qo, baba, ku më pëlqe dhe më pëlqe. E, unë njës baba, dul. Kur do një farë jupi, ku i shtjeki një pas, a i një pushje një pas, hada e gasat, unë njës me jupi. Kur një kushie si joni e pushku me televizor, zanë natën e Bajramit, në pushku me televizor, e do po. Natën e Bajramit e zonë, e është pushku me pushku me televizor, në rënisë pushku. Po hajde da ga sa tha, se sa i ka tha diku si jam e fishek, e tha ki djali i ri, tha, po tutët, si thot. Baba em e mor atë e la t'jupin e mor atë në që që ka pas për shumë të vedhë. E po shkojnë për këtë, po më ndalën në dole në anë, ai për mas në të në shartë a gjithë, po në thëmë, baba mos shko bre, Ti që më shqyri edhe shkoj për që. Mirë më kodra, u më plak në gjënë, të nga. Edhe, mo, unë e shova, no, a që të bile ku me që në për një dhajan, e një farë kodra atë jashtë, e nga isha gjusën e në shna gjithë. Po. E, mo, unë e, unë, aksham më bo, të unë, Po më thot njëri i kushjeti, o zërë këta, ka degë tha baba jot, humre, është në Runicë. Ma, e që mbledh i burë. Tha kanë thu be, tha jo, jo, tha kam si në dhejë, në si në Suksan. Po. Suksan tha ka shi dhe. E që pasë një motrën e një pasë. Motrën baba ka pasë. Të ka Bektash, të Bektash. E, Nëse mbasi aksham më thashë, më lëzë të gjinjë, që në atë gajnë që e ka shtë ndare. Deli me të kalzu se për një e kanë qunë sot shatë. Se kanë janë një zare e kanë qunë. Në parë gjithë dhëra për një sërë pasë. Po. Është telefon, po më blodhë gjyja aty. E qashtë të s'ti që me thonë shumë. Shpesh e përmend që ajo, nena, nana e babës tem, thoj kere i një mera toqës, ka dekën a ditë truq me babën tanë. Po, po, e ka po, të jo po, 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 me babën tanë, sa kanë dekë për një ditë, sa, ere i kanë vorros Sllupçan. Po. Që që shtu? Që shtu, po. A gjej, ti për babën tanë pak, që isha konë në momentit, kur e kanë përgjë? Po, për babën tem, unë me kallxu, baba, jem ma konë në paj, pjo paj shka është Opushtina, a nona pi hota pele, në sa kimi zdryp na në borë. Edhe nana vetë pi thot, biro, mos u hull, se që ka shku baba jot plaki. Ja, thot nonë, thot, të që të më ka arë mo, s'muj me duru. Edhe, u nis veç diku ka rrushi ka marrë në prej ati në kohë, edhe shkoj, po, e nana vetë thot shpesh, njerëzit tha i kollojshin këtu, në bazë të dalë të ma shkoj, edhe mo, ka ardhi i dektë. E kur e kanë pru unë si cull, nuk e më venë, tri vetë, me qilim të kuq, aty në lamë, kur e kanë shprazë vetë, e ma, e ma. Me Zafer të konë, të si ka zave, po. me Zafer. Po. Atë e kenë pas një kushrina, po. E të me Zafer e kanë qua, tha. Po. Ka thonë të vëzë kum pa të me Zafer, e E kanë pa atë, po. E kanë. Haxhi, që isha vra gje në mal, që kallëzohu një ditë po edhe një herë nëse ka mos. Ajo, po, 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 që u konë ai po shumë të tjerë që ka po e kum harru se në atje. Po. E ka pas aty më ka mjekësuar. E ma ti e ka, ma ti. Që të të kam qitë. Që për bëjmë, bile jo konë, po të përshti jo konë, bëjnë, asi në pishë Jugosllavisë. I ka pasën hëndër për babën, ka, për, për migjën ka shku, e për veti. Për migjën ka shku 18 muaj me sa, kështu ka pasë. Për veti ka shku asi 18 muaj, për migjën 12 muaj ka shku. Njëshëm. Është një shka ka pati, që që u konën, atje, e një shëndria, be kishtë më dhe këmbëra një, që ata me së E vrajta një, e i këmbëra dhe që ka shumë pishma. Shka dhe kishë pason. E se në hajt, hajt, të në në thot, u di kështu se kush ka vrajtja. A i shka jo konë, që të për me gjerët një ka thonë. Lerani. I Leranit, po. I Leranit ka të shkoi. Më dhish pra shtu me duar me atë, e kish pa do muhabetet, muhabetin e luftës. E kish pa thonë e kom ra binja, ma që më ra me kom ra. Po. E që shtu. Këna, aty i vra një shkati, pesë sa metra i ka pasë, Na, shkret e marrë kushtë në shkavit. Po. Shkret e marrë kushtë, e kushtë nuk ka pasë. Në gjatë për shumë të ledhin kam një thutë. E, që e kam bërë pushkën, në i bëjsh pas qu, e të shku, në që të shku gërmosën dhe, a gjë plasë po shumë të ledhin, e diplomat të ira, shumë pas ra. A ka gjithë për, a kanë fesë, që isha vra, kanë kallzu? Hmm? Për babën tanë, a kanë kallzu që isha vra, bash? Ato plesh ka kallzojshin ki ballë me ballë, atu, ato që ishte në konë si mas llugën, si mas shpatit të tim pru, e zo, nalu njerë, a mos muj me doru. Ere ka dalë në din, ere e ka rrugë. Kush me të lezi pite guri atje. Po, po. Dhe mund, qaj njëti mitralës, sukur... Qaj Po, mitralës. po qaj me të lezi. Me pushë me të lezi, i vranë pi atje. Po që thëshin ato. Shumë të shumë të A kanë vra tonë në atë luftë shumë shkija, ja? Tonë, unë se kanë kallxue kur kanë ik brigada pia gjë maton, kanë hi prët Vigjitollit. E që atin prët Vigjitollit, se sa thojnë, shumë, një men një qeta, një brigadë që akun, njëherë i kanë prit, se mërato të lujani kanë dalë atje të Kodra Madhe, ere i kanë pritën, e i ka thonë komanda njëherë, deri kur të hinë të akcejnë rekën, kur e kanë qi rekën, tona henez e kanë mshu. Po, nuk e kanë lonë as një shkallë. Ere, qenë një muj tona, o qarë që kanë Janë mërkitë. ko lodë dhend, një muj qenë kanë hongër sërbët shkive. As një nuk ka kurtalisht në asaj qeta brigadë që ka konë. Jo, jo, kanë vrasë. Po, është. E të na vrashin natën i që posi. Ta natën, pi, pi, pi rëvnicë, pi natën ishin. Shirë natën. Në një vend janë vrasë shtatë, po ta. Mos të... Dhe më dhanë, që kjo shkurtimisht historia? E, që kjo bërë. Faleminderit shumë, Inshallah, vëllai qaj. shpërbleftë.